Në qendrën Nena Teres, pranë kishës katolike shqiptare Zoja e Shkodrës në New York, në praninë e zyrtarëve amerikanë shqiptar, udhëhecve fetar dhe qindra bashkombasve, me ndërrime zyrtare nga policë shqiptar nga Departamenti i Policisë së New Yorkut, në intonimin e himnit amerikan dhe shqiptar, në organizim të ambasadës së Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe komunitetit shqiptar, u organizua ceremonia e riadhësimit të patriotit, shkollarit, diplomatit dhe mbështetasit shqiptar Midhat Frashëri, estrat e të cilit me dekret të qeverisë shqiptare do të prehen në Shqipëri si pas amanetit të ti. Ambasadorja e Shqipërisë, Fioreta Faber, tha se komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shteti shqiptar sot po kryen detyrën e tyre duke e përmbushur amanetin e fundit të Midhat Frashërit. Si kryetar i Kongresit Palastirit, si firmtar i Deklaratës Pavarësisë së Shqipërisë, si kryetar i Delegacionit të Shqipërisë në Konferencën e Paqes, si një nga të paktë diplomat dhe përfaqësues Shqipërisë dhe themelues dhe kryetar i Komitetit Shqiptar Shqipëria Lirë, eshtrat e Midhat Frashërit sot prehen pranë nesh, i rrethuar nga bashkëngësit e tij, nga shqiptarët që vinë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali i Zi, vinë nga New Yorku, nga New Jersey, Connecticut, Detroiti, nga Bostoni, Chicago, Washingtoni, nga Philadelphia. Midhat Frashërin të gjithë bashkë sot e përcjellim për udhtimin e tij të fundit në banesën e tij të fundit në Shqipëri. Në një nga fjalimet e tij përmes BBC në Londër, ky bir i frashëllimëve shprehet se shpreson se të gjithë shqiptarët do të kenë shpirtin dhe mendjen gjithmonë në të mirën e Shqipërisë. Dua të kuotoj, kjo është lutja jonë ndaj Zotit të Madh dhe lusim që gjithë shqiptarët e vërtet të rrëfehen të denjë për të qenë shërbëtorët e Shqipërisë. Ne sot të gjithë i shërbejmë Midhat Frashërit, duke qenë të bindur se kështu i shërbejmë Shqipërisë. U presh në paq, i përgjithshëm qoftë kujtimi juaj Midhat Frashërit. Ceremonia u përmbyll me lutjet e udhëhecve fetar të besimit islam, katolik, ortodoks dhe bektashi dhe me parakalimet e familjarëve dhe bashkëdhëtarëve të shumtë pranë arkivolit për t'i dhënë ndërimet e fundit autorit të thënies së njohur, pa Kosovë nuk ka Shqipëri, patriotit Midhat Frashëri.